Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tan? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21. Përshëndetje miq të dashur. Jemi përsëri së bashku në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri dhe sot do të flasim për një njeri të pasur, i cili në fund të jetës së tij, në pleqërinë e tij, ai vdiqi i lumtur në emigrim. Titulli i mesazhit për sot është Abrahami, plaku që vdiqi i lumtur në emigrim. Kur do të mendosh se si do të jesh në fund të pleqërisë tënde? Përse por përpiqesh atje në emigrim? Përpiqesh më shumë për sukses, për pasuri, për lumturi, po për pleqërinë? Emrin tënd a kujdesesh? A kujdesemi për emrin ton? Le të lexojmë se çfarë na shkrua mbreti Solomon te libri Predikuesit, te kapitulli 7, te vargu 1. Ai shkruan: "Një emër i mirë pëlqehet më tepër se një vaj i parfumuar, dhe dita e vdekjes është më e mirë se dita e lindjes." Le të lutemi. Zot Perëndia im, ne të falenderojmë për Radio 7-ën, për hapësirën që na jep që të mund të ndajmë mesazhet me dëgjuesit tanë, Zot. Mesazhet nga fjala jote që na inkurajon, Zot. Dhe që na drejton tek ty, o Zot, se si të njohim ti dhe si të ecim së bashku me ty, o Zot. Ne lutemi në këto çaste duke sjell fjalën tënde përpara teje. Kërkoj që të flasësh në zemrat e dëgjuesve tanë dhe timen, o Zot. Frymëshenj, kërkoj që ti të hapësh zemrat, sy dhe mendjen për të parë, për të dëgjuar dhe për të kuptuar fjalën tënde, që më pas kjo fjalë të kthehet në bindje, o Zot. Prandaj kërkoj bekimin e fjalës tënde, o Zot. Ti të jesh së bashku me çdo dëgjues, o Perëndi. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Një emër i mirë pëlqehet më tepër se një vaj i parfumuar, dhe dita e vdekjes është më e mirë se dita e lindjes. Gjithë çështja pra e jetës së njeriu fillon me lindjen e tij, me ditën e lindjes së tij dhe me ditën e vdekjes së tij. Kur arrim në fund në pleqëri, kush nga juve ka menduar që do të ketë një pleqëri të lumtur, që do të iki nga kjo jetë i mbushur, i lumtur? Lumturi, pleqëri të mbar, i ngopur. Synimi i Solomonit ishte se emri është shumë i rëndësishëm. Në lindje ne prindrit na vënë një emër, por askush nuk dinte se çfarë do bëni me këtë emër. Por në fund të jetës sonë, kur do na përcjellin dhe do na varrosin, e vetmja pasuri e jona do të jetë ai gurin i varrit dhe emri mbi gurin e varrit. Ai emër, thot, do të pëlqejet më tepër si një vaj i parfumuar. A do jetë pra emrin një arom tek familjarët tanë? Emrat e Abrahamit dhe të Sarës ishin një arom në jetën dhe në vdekjen e tyre, që akoma dhe sot përhapin aromën e besimit të tyre. Le të mësojmë pra sot prej tyre se çfarë do thosht të vdesësh i lumtur. Do më thënë të vdesësh me besim. Le të lexojmë nga libri i Zanafillës, nga kapitulli 25, do lexojmë vargjet 7-10. Këto janë vitet e jetës së Abrahamit. Ai jetoi gjithsej 175 vjet. Pastaj Abrahami dha frymën e fundit dhe vdiq në pleqëri të mbar, i shtyr në mosh dhe i ngopur me ditë.
dhe u bashkua me popullin e tij. Dhe bitë e tij Isaku dhe Ismaeli e varosën në shpellin e Makpelaut në Arën e Efronit, biri Zoarit i Teut, që ndodhe për balë Mamres. Arë që Abrahami u kishte bler bivje të hethit, aty u varosën Abrahami dhe shoqja Sara. Abrahami, njeriu i madh i besimit, patriarku. Katër fakte na flasin për vdekjen e Abrahamit që lexojmë. Abrahami jetoi një jetë të gjatë dhe vdiq në moshën 175 vjeç. Vetë Perëndia i kishte premtuar që do të jetonte gjatë. Tek Zanafila te kapitulli 15, ai dha premtimin se do të jetonte gjatë. Ai vdiq në një pleqëri të mbar, domethënë të lumtur. Disa nga faktet interesante për jetën e Abrahamit janë se ai vdiq pikërisht shumë vite pasi erdhi në Kanan, në tokën e premtuar, tek Zanafila kapitulli 12 kur Perëndia e thiri. Ai vdiq shumë vite pas lindjes së Isakut, djalit të premtuar që Zoti kishte premtuar. Te Zanafila kapitulli 17, ai vdiq vite pas vdekjes së gruas së tij Sarës. Te Zanafila kapitulli 23. Ai vdiq vite pas martesës së Isakut dhe Rebekës. Te Zanafila 24. Ai vdiq për vite pas lindjes së Jakobit dhe Esaut, 15 vjet pra, pas lindjes së Jakobit dhe Esaut. Që të dy niprit e njihnin gjyshin e tyre para se ai të vdiste, na thotë te Vargu 20 kapitulli 25. Vdiq pra në moshën 175 vjeç, ai vdiq plot vite pra. Nga hebrejshtja ka idenë e të qenit i kënaqur, i mbushur me jetë. Kishte arritur në shkallën më të lartë dhe më të plot për i si i kënaqur me jetën dhe me të gjitha bekimet e Perëndis në jetën e tij. Por nga ana tjetër, jeta e Abrahamit ishte një jetë e vështirë. Ai kaloi shumë sprova në jetën e tij. Dhe disa herë ai rëfen dështimin e tij dhe pendimin e tij. Por ai gjithmonë u kthye tek Perëndia, duke ndjekur Zotin me zel. Ai pati një udhëtim të gjatë dhe të vështirë besimi, duke udhëtuar gjatë gjithë jetës së tij duke besuar tek Perëndia. Dhe Zoti e mbushi Abrahamin me një jetë me prezencën e tij dhe të kënaqur nga jeta. Ai jetoi pra plot vite, na thot. Tamam si shkruan dhe psalmisti te psalmi 92 te vargje 12 me 15 thot, ata që janë mbjell në shpinë e Zotit do të lulëzojnë në oborte e Perëndis ton. Do të japin fryte akoma në pleqëri. I drejti do të lulëzoj si palma, do të rrite si një kedër në Liban, thot. Vetë Jezu Krishti, biri Perëndis, na tha që unë erdha që të keni jetë dhe ta keni me bollëk, tek Gjoni kapitulli 10. Të jeni të plot në Krishtin Jezus, thot Pali te Kolosianët 2:10. Lexojmë pra tek Vargu 8. Pastaj Abrahami dha frymën e fundit dhe vdiq në pleqëri të mbar, i shtyr në mosh dhe i ngopur me ditë. Dhe i mbushur, i ngopur me ditë pra, dhe u bashkua me popullin e ti. U bashkua me popullin e ti. Këto fjalë janë shumë domethënëse. Nuk thotë që Abrahami po varrosi me familjen e të afërmit, as me ndonjë popull tjetër. Ai u varros bashkë me Sarën. Por fjalët i referohen për jetës së tij pas vdekjes. Edhe ne, miqtë dashur, do vdesim, do shkojmë të jetojmë me Perëndin. Këtë na thot fjala e Perëndis. Këtë na thot dhe dhjata e vjetër. Kur Davidi vdes djali nga Betshabe dhe ai agjiron, ai thot unë do shkoj tek ai, por ai nuk do kthehet tek unë. Te libri i 2 Samuel kapitulli 12. Vet Jobi na thot tek kapitulli 19 te vargje 25 me 27, që ndoshta kur do shkatërrohet trupi im dhe mishi im, atëherë unë do shoh Perëndin pra. Do ta shoh me sytë e mi. Vetë dhjata e re e shpall këtë të vërtet pra, për ringjalljen që neve do të takojmë Perëndin pra. Vetë Jezu Krishti, Zoti ynë, kur ishte në kryq, së bashku me dy nga keqbërësit, dhe kur njëri u pendua,
dhe i tha, Zot kujto për mua kur të vesh në mbretërin tënde. Jezus i premton dhe i thot në të vërtet po të them, se sot ti do të jesh me mua në parajs. Fjale Zotin a thot sepse Perëndia a shumë e deshi botën sa të dha birin e ti të vetë linduri, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Jeta e përjetshme fillon tani në tokë, nuk fillon kur vdesim të dashur miq. Që tani ti mund të kesh jetën e përjetshme në qoftë se pendohesh për mëkatet e tua dhe beson tek vepra e shpëtimi që Zoti i Jezu Krisht ka bën pra. Sepse fjale e Zotit thot kush beson në birin ka jetën e përjetshme dhe kush nuk i beson birit nuk do të shoh jetë, por zemërimi Perëndis qëndron mbi të. Juve shikoni kohën, thot Zoti, tek Gjoni kapitulli 4. Aq më shumë nuk e dini dhe për jetën dhe për fundin tuaj? Tek Gjoni kapitulli 12 thot, ai që do jetën e ti do ta humbas atë, por ai që uren jetën e ti në këtë botë do ta ruaj për jetën e përjetshme. Fjale Zoti thot, sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhurata e Perëndis është jeta e përjetshme me anë të Jezu Krishtit Zotit ton. Shikojmë pra që Abrahami dha frymën e fundit dhe vdiq në pleqëri të mbar pra, i lumtur, i shtyrë në mosh dhe i ngopur me ditë dhe u bashkua me popullin e ti. Sa varë do me thënës, të gjithë njerëzi sot përpiqen dhe kanë frikë të vdesin. Por ki njeri i Perëndis, Abrahami, vdiq i kënaqur, vdiq i lumtur në pleqëri. Pse? Sepse gjithë kënaqësia e ti ishte të kënaqte Perëndin. Dhe misionin e ti, ai e përfundoi me sukses. Abrahami varoset së bashku me gruan e ti të dashur Sarën, na thot tek vargu 10 pra. Çfarë ndryshimi ka kur një njeri që njeh Jezu Krishtin si shpëtimtar dhe që beson tek ringjallja dhe tek jeta, në krahasim me ata që nuk besojnë tek Krishti? Zoti pra na premton një trup të ri, na thot tek letra e parë Korintasve kapitulli 15. Ai e ilustron këtë mrekulli me mbjelljen e një fare. Fara vdes dhe prishet, po prej saj del një lule e bukur. Kështu është dhe varimi të krishterëve. Sepse ne besojmë në një ringjallje të arshme. Ne kur arrim në fund të librit të Zanafilës, zbulojmë se vari Abrahamit është i mbushur plot me njerëz. Sara u varos atje, më pas Abrahami, më pas Isaku, Rebeka dhe Lea, dhe pastaj Jakobi u bashkua me ta, lexojmë tek libri Zanafilës te kapitulli 50, pra te kapitulli fundit i librit. Pra, na tregon që Zanafila përfundon me një varë të mbushur plot, por te katër ungjit përfundojnë me një varë bosh. Zanafila përfundon me një varë të mbushur plot me njerëz të vdekur, por katër ungjit përfundojnë me një varë bosh. Pse? Sepse Jezusi e ka mbushtur vdekjen. Na thot Pali tek letra e parë Korintasve kapitulli 15. Për shkak të fitores së ti, ne nuk duhet të kemi frikë vdekjen, as varin. Abrahami, njeriu më i pasur, njeriu që sotëron të gjithë tokën, por e vetëm ja pronë e ti, ligjërish pra, ishte një varë. Ndoshta ti jeton në emigrim, ndoshta je një njeri i pasur tani. Imaginoni njeriu më të pasur në botë. Dhe është një mesazh për të pasurit. A mendon se tokat, pronat e tua, gjithçka që ke, do t'i marrësh me vete? E vetmja pron ligjërisht, tëndja dhe imja është një varë. Kur Zoti Jezu Krisht do kthehet për t'na marrë në parajs, e vetma pjesë e pasurit që do t'ngelet në këtë botë, do t'jetë një parcel në Voreza. Nuk do t'marrim asgjë me vete, do t'i lëmë të gjitha këtu. Prandaj dhe Pali i thot Timoteot e porosit dhe i thot porositit të pasurit të investojnë në gjërat e përjetshme. Nëse jetojmë me besim, atëhere ne kemi një të ardhme të mrekullueshme. Ai vdiq në një pleqëri të mbarë, na thot fjala e Perëndis. Abrahami eci me Zotin një shekull dhe Abrahami u quajt miku i Perëndis. Pleqëria bëhet e mbarë, miki dashur, nëse ke bekimin e Zotit në jetën tënde. Na thot tek fjalët e urta
kapilu i 16, vargu 31. Pamarsisht, së mundjeve dobësis që mund të kemi, ne mund të shijojnë praninë e ti, ne mund të bëjmë vullnetin e ti, deri në fund të jetës sonë. Ashtu si që bëri dhe Sara, para ti, e cila vdiq me besim. Por 100 vjet Abrahami, kishte qenë një njeri i huaj, një pelegrin në të tokë, duke kërkuar një adhena, thot, tek Hebrejnë, tek kapitulli 11. Pra Abrahami jetoi si një i huaj këtu në tokë. Të gjithë ta që vdiqen në besim, na shkruan shkrimtarit tek Hebrejnë kapitulli 11, vargu 13. Pa marë premtimet e bëra, por i pan ato për sër largu dhe u bindën dhe u përshëndetën ato me gëzim duke rëfyrë se janë të huaj dhe shtektar mbi dhe. Sepse ata që flasin të tilla tregojnë se kërkojnë atë dhe. Cili është atë dhe u tënë? Mikidashu, a rrezë se më ratën dhe për një atë dhe shpirtëror? Dhe po ta kishin pasur në mënda atë nga e cila kishin dalë, do të kishin gjetur kohë të ktheshin atje. Por ata tani dëshirojnë një atë dhe më të mirë. Do me thënë qielor, pra ndaj Perëndis nuk i vjen turp të quhet Perëndi e tyre, sepse u bëri gati atyre një qytet. 100 vjet në Zotin, jeta ati po nuk ishte e qetë, nuk ishte e lehtë, por a jetë me besim çdo ditë, së bashku me Perëndin. Po dështoj disa herë, por a i vazhdoj të kthehet tek Perëndia dhe të fillon të përsëri. A i kishte një qëllim në jetën e ti, po t'ja ke një qëllim në jetën tënde dhe mik i dashur. Blasje Paskali shkruan njerë ata njerës që nuk e din qëllimin e jetës së tyre. Ti duhet të nderosh pleqërin tënde, sepse ajo është e ardhmja jote. A mos ndoshta je duke ndjekur pasurin? Dëgjo thënien e një të moshuari. Kur ishim të rinj, unë dhe shëndeti ishim në kërkim të pasuris. Tani që jam plak, unë dhe pasuria jemi në kërkim të shëndetit. Të jesh në marrëdhënie me Zotin, do thot të jesh i lumtur. Vetë Jezu Krishti, biri Perëndis, Zoti ynë, thot, që përfitim ka njeriu në qofë se fiton gjithë pasurit e botës, por u humbet shpirtin e ti, çfarë do të japi në këmbim, thot. Apostull Pali thot, se të gjitha i quaj plera për të njohur Krishtin dhe fuqin e ti. Abrahami ishte i kënaqur, ishte i lumtur dhe i fritshëm, deri në fund. Sa pak njerëz sot e përjetojnë pleqërinë e tyre me gëzim dhe kënaqësi. Ndoshta ti je një i moshuar dhe mendon si disa që kur shikojnë prapa ndjejnë një keqardhje për jetën e tyre për ato që kanë bënë. Dhe ndërsa shikojnë përpara, kanë frikë, të ardhmen, vdekjen. Dhe kur shikojnë rreth tyre, kanë plot ankesa. Por miki dashur, vdekja nuk është një kërcënim për personin që beson tek Jezu Krishti dhe që jeton sipas fjalës së tij. Përkundrazi, është një realitet që do na çoj më afër Perëndis pra. Ti që nuk e njeh Zotin Jezus, pranoje sot si Zot dhe Shpëtimtar në jetën tënde. Ndoshta ke harxhuar gjithë jetën tënde në gjërat e botës dhe kënaqësitë të kësaj bote, çfarë na ofron realitet gjithë kjo botë? Një varë dhe një emër. Kjo është gjithë jeta jonë. Po me Zotin, një popull në besim. Prandaj, tani është qasi ta pranosh Krishtin në jetën tënde. Thuaj, o Zot, kanë shpezuar gjithë jetën time për të kënaqur veten time, o Zot. Dhe kënaqësitë e kësaj bote, unë pendohem për të jetë mëkatare. Dhe unë besoj se ti dërgove birin tënd, Jezu Krishtin, që të vdes në kryq për mëkatet e mia. Dhe unë besoj se ti e ringjalle nga të vdekurit. Më fal, o Zot. Më bëj fëmijën tënd. Më ndryshoj jetën. Dhe përdorëm këto vite që më ke lënë, o Zot. Për mbretërinë tënde, që të tregoj fëmijëve të mi dhe nipërve dhe mbesave të mi për besimin në ty. Është mosha pra që ti të lutesh për familjarët e tu, të lutesh për fëmijët. Është mosha që të lutesh për niprit, për mbesat, siç dëgjove në mesazhin e kaluar, që Jobi lutej çdo ditë për secilin nga fëmijët pra. Perëndia i premtoi Abrahamit se do të vdiste në paqe, tek Zanafila kapitulli 15, dhe ai e bëri. Abrahami u shpëtua nëpërmjet besimit, dhe ai vdiq në paqe me Perëndin, sepse eci në rrugën e drejtësisë. Zoti e udhëhoqi për një shekull në jetën e tij.
Dhe ai nuk do ta braktisë tani në pleqërinë e tij. Jo. 100 vjet si emigrant, por me Perëndin. Po ti sa vjet ke që jeton në emigrim? A ecën me Perëndin aty në emigrim? Sa vjet ke që je bërë vendas? Po me Zotin, sa vjet je? Po do më thuash tani unë jam shumë i zënë dhe dua të bëj ëndrën amerikane. Ose dikush tjetër mund të më thotë se unë jam i moshuar. Nuk ka asnjë justifikim për asnjë nga ju. Abrahami ishte 75 vjeç kur e thiri Zoti. Mos thuaj që tani që dola në pension, dua të shijoj jetën. Jo. Përkundrazi, ke më shumë kohë për të shërbier Zotit, ke më shumë kohë për të lutur Zotit, ke më shumë kohë për ta njohur Zotin dhe për të ecur me Zotin. Edhe ju që jeni të rinj, dhe thoni se nuk keni kohë, sepse doni të përmbushni ëndrat tuaja. Po dua t'ju pyes, a jeni të lumtur? A mendoni se pasuria që do bëni do t'ju bëjë të lumtur? Edhe Abraham ishte i pasur, por lumturia e tij ishte të ecja e tij me Zotin. Është një person tjetër në Bibël i cili ka shijuar gjithçka që mund të ndërrojë sot një iri, gjithçka që mund të ndërrojë një grua, një burr, që vrapojnë për karrierën, për pasurinë sot. Mbreti Solomon u bëi pasur, i pushtetshëm, shijoi gjithë kënaqësitë e jetës. Por në fund ai shkruan një libër. Kur ishte plagë dhe thotë, gjithçka është kotësi e kotësive. A je përgatitur ti, mik i dashur, për suksesin në pleqërinë tënde? Kur duhet të përgatitem për pleqërinë time? Le të dëgjojmë Solomonin. Si çdo gjë tjetër, ai na tregon dhe na thotë që duhet që të rinj pra, të fillojmë të punojmë për pleqërinë tonë. Kjo është këshilla që na jep Solomonin te libri Predikuesit e kapitulli 12. Te vargu 1 thotë, por kujto krijuesin tënd në ditët e rinisate, para se të vinë ditët e këqija dhe të arrijnë vitet për të cilat ke për të thënë nuk gjeja asnjë kënaqësi në to. Abrahami i vdiqi kënaqur, i lumtur, para se të arrijnë vitet për të cilat ke për të thënë nuk gjeja asnjë kënaqësi në to. Dhe përshkruan jetën e njeriut në moshën e pleqërisë pra, para se e rësohet dielli, drita, hëna dhe yjet, dhe të kthehen rreth pas shiut, për syt pra. Në moshën gjatë së cilës rojtarët e shtëpisë dridhen dhëmbët. Njerëzit e fort për kulen, ato që bluaj nuk punojnë më, se kanë mbetur pak për sëri dhëmë dhe në mbalë pra. Ata që shikojnë nga tritare të rësojnë dhe portat mbi rrugë mbyllen, kur paksohet zhurma e mokrës, veshët pra, dëgjimi. Dikush qohet me këngën e një zogu dhe gjithë bijat e këngës dobësojnë, akordet e zirit. Kur dikush ka frik nga lartësit dhe nga të meret e rrugës, kur bajami alulëzon flokët pra. Karkaleci është një peshë dhe dëshira paksohet, sepse njeriu shkon në banesën e tij të përjetshme dhe qaramanët e nderrugëve morgu pra. Kujto krijuesin tënd përpara se të kaputet kordoni prej argjendi, të thyet vazoja prej ari, të thyet shtambat e burimi dhe të bëhet cop-cop çikriku në pus. Dhe pluri ti kthehet tokës siç është më parë dhe frima ti kthehet Perëndis që e ka dhënë. Kotësi e kotësive, thot predikusi, gjithçka është kotësi. Kjo është këshilla që Solomoni na jep. Kujto krijuesin tënd në ditë e rinisate pra. Vlera e rinis. Kush e çmon më shumë? Plaku. Na thot një thënje latine. Vlerën e rinis e çmon më mirë plaku. I moshuari. Abrahamin e përshkuan Zotin Jezu Krisht. Tek historia e të pasurit dhe të Lazarit. Jo, Lazari i varfër shkon në gjirin e Abrahamit. Një kompra. Një ditë edhe neve do të bashkohemi me popullin tonë. Edhe ti do të bashkohesh me popullin tënd. Nëse populli Perëndis do të jetë populli tënd në këtë jetë, atëherë ai do të vazhdojë të jetë edhe pas vdekjes, në shtëpinë që Zoti Jezus po përgatit për ne. Na thotë Gjoni kapitulli 14. Nëse familja e krishterë nuk është populli tënd, atëherë më vjen keq që po të them, por do të jesh së bashku me turmën që do të shkojë në ferr. Sepse kështu shkruan fjalë e Zotit e zbulesa kapitulli 21 vargu 8. Prandaj tani është koha që ti të kthehesh te populli besimit. Duhet të përgatitemi për ditën kur shpirtrat tanë do të shkojnë në një vend. Cili do të jetë ai vend për ty? Do të jetë parajsë apo feri? Pyetja ime është, a je uritur për këtë botë? Dhe për çmon hirin e Perëndis, ti mund të zgjedhësh sot të shpëtohesh për të shkuar në parajsë me mënyrën që Zoti thot nëpërmjet Jezu Krishtit, ose në ferë si pas mënyrës tënde. A ke etje për Perëndin apo për buzë fjalën e Zotit?
A do të bësh zgjedhjen tënde për përjetësinë? Perëndia të jep mundësinë sot që ta njohësh. A do mendosh edhe ti për pleqërinë si Abrahami? Një ditë Zoti do të na therrasi. Një ditë Zoti do të therrasi dhe ti, a je gati? Ne që besojmë te Krishti, ne besojmë se Krishti do të kthehet dhe do të na marrë në praninë e tij. Do të na therrasi me emrin ton pra. Kështu na thonë dhe një ymë. Ku trumbetës do t'i bjeri, thot. Kryeëngjëlli do të bërtas. Zhdite madhe plot gëzim do t'jetë për ne. Zoti vetë do të zbres dhe ai emra do të therras si nga dhënjëse dhe unë do t'jem atje. Kur ai emra do të therras, kur ai emra do të therras për të marrë pjesë në të madhen darkë, si nga dhënjëse do t'jem dhe unë atje. Kur të vdekurit në Zotin do të ngjallen me fitim për të hyrë në lavdi të përjetshme, e në re do të jenë marrë të shenjtët me Jezusin në takim si nga dhënjëse edhe unë do t'jem atje. Kur ai emra do të therras, kur ai emra do të therras për të marrë pjesën të madhen darkë si nga dhënjëse, edhe unë do t'jem atje. Prandaj këtë kohë që na ka mbetur pra, na thot për Jezusin le të punojmë prej mëngjesit deri vonë, ka shpërblime për shërbimin këtu mbi dhe. Lumata që këtë të shenjtë, ngjalljet parë do të fitojnë si nga dhënjëse, edhe unë do t'jem atje. A do t'jesh dhe ti së bashku me mua në parajsë? Miki dashur, të uroj një pleqëri si Abrahami, të mbar, i shtyr me vite, dhe të bashkohesh me popullin e Perëndis. Të ditë presim të gjithë, këtë ditë pres dhe unë. Prandaj, kërkoje Jezusin të vinë në jetën tënde. Zoti të jetë me ty, kudo që je. Miru pafshim në emisionin e ardhshëm. Shpresojmë që t'jeni inkurajuar nga mesazhi i sotëm. Nëse dëshironi më shumë informacion për besimin, dëshironi një Bibël apo po kërkoni një kishë lokale në vendin ku jetoni, mos nguroni të na kontaktoni në adresën info@radiovis7.net ose na telefononi në numrin 068 60 27 511. Gjithashtu na kontaktoni në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram me emrin Radio 7 Albania. Deri herën e ardhshme, bashk miru dëgjofshëm. Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mallë për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21.